Me kë i ishte takuar Musine Kokalari para ditën e 3 shtatorit 1925 në dyqanin e saj. Qfar kishte folur me Ramadan Sokolin dhe kush ishte grua që kishe shkuar në dyqanin e saj një ore gjusën pas ikjes së vizitorit të parë. Kush ishte grua e malazese që takuaj me të? Cili ishte një tenerari i lëvizës së saj nga dyqanin në rrugën e Elbasanit e më të në misionin e aleatve? Cilat ishin lëvizje dhe saj pas ditën e 3 shtatorit e mandej të gjithë lëvizje dhe ditës në nesër më 4 shtatorë? Ky dokument mund të quhet dokumenti i parë nga dosja e survejimeve të Musine Kokalarit dhe është publikuar në ekspozitën kushtuar 100 vjetorit të lindjes e hapur dje në Bibliotekën Kombëtare. Megjithëse nuk ka asnjë digjitur apo të dhënë që e cilëson si dokument të kësaj dosjeje. Dokumenti është një raport spionimi i hartuar në seksionin e 2 të Drejtorisë së Mbrojtjes së Popullit, më vonë në verën e 1946 mori emrin Drejtoria e sigurimit së Shtetit dhe tregon detaje të të gjithë lëvizjes së intelektuales oropasore gjatë datave 3 dhe 4 shtator 1925. Pas i për një hyrje biografike me gjithë karakteristikat e pa pëlqyëshme të kokalarit për regjimi komunist, shefi i seksionit të dytë, në nëshkrimi i balukut, raporton të gjitha detajt e survejimeve të datës 3 dhe 4 shtator 25, dhe se në qëndër të survejimit është dyqani musin e kokalarit, ku registrojnë të gjitha lëvizjet, hyrje daljet, personat dhe karakteristikat e tyre dhe orët e takimeve. Në këtë dokument vijen rrët dy detajet të rëndësishme që lidhet me arrestimin e saj të parë në nëntor të, të vitit 1944. Autori i këtij raporti e thekson në krye të shkresës së tij se Musin e Kokalari në kohën kur hyn partizanët në Tiranë e arrestuan dhe e mbajtën disa kohë në burg, por në mungesë faktesh e liruan. Kohët e fundit nuk është dëgjuar dhe lëshojnë në i paru. Ky nga formulimi kuptohet se pas lëni së sajtë lirë, pas arrestimit të parë, a ju ka qenë regullisht në survejim, dhe kjo periud dheri në arrestimin e sajnë në janartë 26-ës duhet të jetë embushur me shkresat të kësaj natyre. Po ashtu në kryet të dokumentit shënohet se kjo shkresë informative është hartuar si përgjigje një shkresë e pararense, që mba në datën 28 gush 1925, ku me shumë gjasa janë kërkuar informacione në bilvizit e kokalarit. Ky dokument i plot është botuar dhe në numrin e sotëm të gazetës Shqiptarja.co, zbardur si pas originalit të raportit informativ të hartuar në seksionin e 2 të drejtorisë mbrojtjes e popullit.